Mirë mrama dhe përshëtetjet më të përzemërta ju, qendrestarëve dhe qendrestarëve të pamposhtur, të kauzës së drejtë, të çdo shqiptari, të kombit shqiptar dhe Shqipëris. Një mirëjoje të pakufishme ndaj jush për qendresën e jashtëzakonshme. Një përshëndetje për të gjithë qytetarët që sfiduan edhe sot vapen dhe çdo gjë dhe protestuan për nderin dhe dignitetin e qytetarëve të Tiranës, protestuan para bashkisë kundër një bande kriminale që ka vjedhur 100% me modelin 100% taksat e qytetarëve të Tiranës për vete, familjet e tyre. Të dashur miq, në çdo variant, në çdo aspekt, në çdo drejtim që të analizosh këto zhvillime dramatike në çdo formë që të analizosh zbrazin e të mërshme të Shqipëris nga Shqiptart. Largim e tyre masiv për shkak të kushteve të kalkuluara nga vendi dhe dheu i tyre në rreth 20% nga 2014 gjersot. Në çdo rafsht që të shqyrtosh rënjen dramatike të turizmit në këtë vend dhe shndrimin e kësaj pasurie prallore në një mallkim të vërtet për qytetarët shqiptar, në kuptimin që ata fitojnë në vit 3-4 euro dhe paguajnë nga taksat e tyre në vit për turizmin 215-220 euro. Paguajnë në vit në total 430 milion euro për infrastrukturën e rrugëve të resorteve të miqve të Edi Ramës dhe të pronave të tij, dhe paguajnë dhe marrin pra gjithsej si shoqëri 8 milion euro, një shumë qesharake e pa imagjinueshme. Në të gjitha këto të del vetëm një emër, si stumullar, se jo i vetëm, dhe ky emër është Edi Rama. Ky emër është Edi Rama. Ky njeri për pushtetin dhe pasurimin e tij nuk njeh komb, nuk njeh moral, nuk njeh fatdhe, nuk njeh ligj, nuk njeh kushtetut. Ky është armiku më i egër i kombit, i moralit, i qytetarit, i vendit, i flamurit, i Shqipërisë.
Kjo është hajduti. Ne i papër, ma i papërmbajtur, i cili e vodhi këtë vend, si asë një sundimtar tjetër në histori, edhe njerë ju rikujtoj shqiptarve, se vërtet Enver Hoxha ndërtoj një vilë në mes të blokut 3-4 katëshe, por e vërtet që kërgjerat, kër Hitler, i pas luftës dytë botërore, nuk e regjistrojë në njerate në emër të familjes ti. Kurse Edi Rama, po bërë kryeministër, në shkeljet flagrante të ligjeve, ndërtoj sarajet 720 metra gjata me oborrin park 5.000 metra katror, ulli 100 vjeçar që kushtoj 100 mijë euro. Edi Rama, sa po bë kryeministër, u akuzua jo nga Sali Berisha, por u akuzua nga OSBE-a në raportin konfidencial se ka depozituar në kontot offshore 200 milion euro. Edi Rama është Mater Matrix, është Mitra që pjell gjdo minut, gjdo orë, gjdo dit, korupcion, vjedhje, vjedhje, korupcion. Është a ju, Merion Velin, pronari vjedhjes shekullit. Është ai që firmosi i dhatë 8 pikë kompanisë që nuk ekzistonte, përveç se në mendjen e tij, sepse ishte kompania Rama Velia. Është ai, miqtë mi, që nuk lejon konfiskim në saj, por edhe pse pas 6 vitesh nuk ekziston në mas një shan i kësaj kompanije, më falni, 7 vitesh, i këti djegësi, dhe janë shpenzuar gjersot 130 milion euro për sërit çdo vit. Çdo vit kalojnë nga parat e taks paguësve në ndërmarrje Rama Veliaj 24 milion euro. Sepse Dumani, ky bastard kriminel më i ligë se Nuredini, e ka shpall krimin intelektual. E ka shpall krimin intelektual vjedhjen e shekullit, pa çka, se aty o kriminel, 10 herë më i poshtër se Nuredini, që nuk shef firmat e Edi Ramës, firmat e Erion Veris, 8% e kompanisë, dhe që lejon të paguen çdo vit, e të mos hidhet një tull. Miqtë e mi,
është Edi Rama. Është Edi Rama, pra. Gjeneratori është Mitra, që mbjell çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, vjedhje, vjedhje dhe vetëm vjedhje. Është Edi Rama, ai që i dërgoj me duçken e ti 225.000 euro me Gonigalit. Por kjo nuk është korrupsion, as krim. Për dumanin e ti, një lake i marrur peng për krimet e veta. Që vetëm vitin 2016 kishte deklaruar 3 apartamente me rrogë shteti, të cilat jo 3, pas 2 nuk ka shqiptar që mund t'i siguroj. Burimi, stumullari i dramës që po luhet mbi shqiptarët është Edi Rama, i cili me lubinë e tij ndërton rrugë me 30 milion euro kilometrin, me 20 milion euro kilometrin, me 25 milion euro kilometrin, ndërton rrugë duke vjedhur pra 80-90% të parave që nevojiten për ndërtimin e tyre. Është Edi Rama, ai që vodhi me një dorë, me lubinë e ti balukun, 50 milion euro në tunelin e Llogaras, pas i bën tenderin, dhe njëra kompani paraqiti oferte me 120 milion, kompania tjetër 190 milion euro, tendri ju dha kësaj të dytës, dhe e dyta në kundërshtim me ligjet e këtij vendi, por përputhje me xhepin dhe kontot e Edi Ramës, shpalli kompaninë e dytë nën kontraktor. Të gjitha këto akt veprime u firmosen, u aranzhuan në Ankara, për shkak se kompania turke ishte shumë e afërt me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Miqtë e mi, është bërë zakonshme Edi Rama të blejë influenca, të blej fjalime, të blej vizita, të blej zyrtar për të vërsulur kundër demokracisë shqiptare. Nuk ka në histori një armik më tegër për demokracinë e Shqipërisë dhe lirinë e shqiptarëve se Edi Rama. Gjithçka si në një film, shndrohet. Të gjitha këto vjedhje,
shtrohen në paajs për Edi Ramën dhe ministrat e tij. Shtrohen në varfri njerim dhe krim e vot. Varfri njerim për shqiptarët, krim e vot për Edi Ramën. Ndaj dhe unë, përsërisht thirrjen time, për çdo qytetar shqiptar, të mos lëm fatin ton në durt e një plaçkici, në durt e një antishqiptari, në durt e një njeriu që s'ka komb, s'ka dhe, s'ka nder, s'ka dignitet, s'ka moral, por të marrim fatin në duart tona. Maduro i Tiranës po pret të përsërisë skenarin e Madurës së Venezuelës, Karakasit. Por guximi, nderi dhe dignitet ynë na fton të gjithëve në betejë për sakrifica, për krimin e qeverisë teknike, për zgjedhje të lira, për ndryshim në pushtetit, fitore në opozitës. Ndaj dhe ju ftoj të mobilizojmë çdo forcë, të bisedojmë me çdo qytetar, të bëjmë gjithçka për të pushtuar mendjen dhe zemrat e qytetarëve shqiptar, për të dalë në një betejë pa kthim dhe pa ndalim. Betejë pa ndalim, gjerë në fitoren përfundimtare të Partisë Demokratike opozitës dhe qytetarëve shqiptar, betejën e kombit shqiptar, fitoren e tij, fitoren e Shqipërisë. Rofshi ju, rofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.